të dashëm vëzër, sot, por edhe nesër, do të kemi të njëjtën temë, do të lasim diçka në lidhje me besimin apo akiden. Mirë po, këtë bisedë do të bëjmë me pyetje dhe përgjigje, duke pas parasysh që une vetë do të pyes edhe vetë do të përgjigjem, si pas një libri të vogël, që shumë interesant më duket për të mësu vetë vetën e pas ta juve. Nëse dikush na pyet neve të gjithëve, çka është Islami? Pyetja e parë është çka është Islami, dhe në të gjithë duhet të japim përgjigjen. Unë do të jap përgjigjen sipas sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur Xhibril e ka pyet pejgamberin Islami, ka thonë mel Islamu. Çka është Islami? Pejgamberi Islam ka thonë an tashhadu an la ilaha illa Allah. Çka do të thonë ashhadu an la ilaha illa Allah? Me besu se nuk ka zot të drejtë dhe të vërtetë përpos Allahu subhanahu wa taala. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Çka do të thonë anna Muhammadan abduhu wa rasuluh? Me besu se pejgamberi Islam është i dërguar i tij, dhe Allahu e ka dërgu atë për të urdhëru njerëzit në rrugë të mirë dhe për të larguar njerëzit nga rruga e ligë. E para, e dita, në të kime salat, të falish namazin, si, me të gjitha regullat që i ka namazi, me frikë dhe respekt ndë Allahu subhanu e tala. Tre, o të tje zekja, të apis zekjatin për ata të cilët kanë mundësi. 2.5% muslimani e ka për obligim të jetë për pasurinë e vetë që e ka prej arit ose prej pareve të hollave në shtëpinë, nëse ajo pasuri ka bon një vjetë. E katërta, o të sumu Ramadan, ma adjuru muajnë Ramazan, që kemi folë për Ramazanin vetëm sa shpejt. Që dhe me thonë Ramazan, të ndalësh vetë vetën nga halali, sikur që është haja, pija, epshi, edhe nga të gjitha, dhe të largohet njeriu në Ramazan nga të gjitha haramat, prej mëngjesi, prej imsaki, derisa të përëndon dielli. Edhe pesta, vë të hijxhë el bejt, me një stata i lehi sebila, me shkun haqë për atë i të cilin ka mundësi. Në haqë dhe me thonë shkon, a i cili ka mundësi ekonomike, dhe bjen haqin nga aji cili është i pamundshëm dhe nuk ka të hollat të bëllshme për me shkua dhe në haq. Në më thonë, pyetja e parë është, qka është Islamin, e duhet këta që i thash unë mi dit me për pikshmëri. Sikur elhamdulillahin që e dim, edhe kushtet e Islamin duhet mi dit mirë dhe regu. Pyetja e dit që ka mundësi në bandë dykush, edhe mundësi të janë dhaja me të bandë dykush, po ne hiqmes me në bo pyetje, ne du të mi ditë është qka është imani. Kur të pyetë dykush, qka është imani? Përgjigja, si pas sunetit pejgamberit sallallahu aleyhi sallam është, ka thonë pejgamberit sallallahu aleyhi sallam, në tu'mine billah, me besu Allahun subhanu e ta'ala. Qëka dhe me thonë me besu Allahu subhanu e ta'ala? Por ne me e thonë e themi, por si dhe në vepra. Thot, me besu rëjnësisht sa Allahu është krijuesi i gjithë shkaje që e shofim dhe nuk e shofim, dhe ai është i vetmi që meriton adhurim, dhe ai si Zot ka cilësi dhe emra. Allahu në Kur'an thot, lej se ke mithli i shej unë, nuk më përndjan as kush mua, wa hua sami ul basir, dhe Allahu dëgjon dhe sheh. E parë, e dita, wa me laiket i hi, me besuar me laiket. Qka në me laiket? Janë krijesa nga drita. Qka bajnë ata? Ata urdhrat e Allahut në përpikshmëri që në vend. As nuk shtojnë, as nuk paksejnë. Edhe ne nuk i shofim.
ne nuk i shofim me lajk. E treta, wa kutubihi, ti besojmë librat që i ka zbrit Allahu subhanu wa ta'ala, Teuratin, Injilin, ose Teuratin, Zeburin, Injilin dhe Kur'anin. Kur'ani është libri i fundit që i ka zbrit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Wal yawmil akhiri, ditën e gjikimit. Pse o ditë e gjikimit? O është ditë e posaçme për me dalë njerëzit para Allahut. Me dalë njerëzit para Allahut dhe si pas asaj dite do të vendoset kush e meriton xhenetin dhe kush e meriton xhehenemin. Do me thonë, ajo ditë do tjetë sprov për të gjithë njerëzit. Dhe e fundit, wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi, ta besojmë kaderin, caktimin Allahut, qoftë i mirë apo i keq. Caktimi dhe kaderi ndonjëherë është pro nesh, ndonjëherë kundra nesh. Çka më thon kader? Ar-ridha, mu knaq dhe mu pajtu me atë që e ka caktuar Allahu subhanahu wa taala, qoftë mirë apo qoftë keq. Inshallah Allahu nuk na shprova. Kjo është pyetja numër 2. 1, po 1, 2, tash pyetja numër 3. Pse na ka krijuar Allahu subhanahu wa taala? Neve muslimanve, pse na ka krijuar Allahu subhanahu wa taala? Na ka krijuar për ta besuar Allahun subhanahu wa taala. Allahu Kur'an thot: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Nuk i kam krijuar njerëzit dhe xhinët përposa të më besojnë mua. Thot për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, haqqullahi alel ibad, en ja'buduhu. Qfar hak i kemi Allahut ne? I kemi hak të adhurojmë Allahun, wala yushriku bihi shay'a, edhe asësi mos të bëjmë shirk Allahu subhanu wa ta'ala. Mirë po, në qëfëse kemi për obligim të adhurojmë, shtohet pyetja, qka është adhurimi? Se ti i thu dikujt, jam të shku me bo ibadet, jam të shku me adhuru Allahun. Edhe nuk e di, thot, mirë për zëtni, ti përshkon me adhuru Allahun, a ka mundësi me më tregu, qka është adhurimi? Fjala adhurim, dënë të thot, ismun gjamiun, li kulli ma ju hibbuhu Allah min el akhwal, është emër për mledhës, për së cilin puvej për që e donë Allahu subhanu wa ta'ala, nga fjalë që i themi, dhe nga veprat që i veprojmë. Sikur që është lutja, sikur që është namazi, o frikë, respektin dhe Allahu subhanahu wa taala, dhe shumë pun tjera. Allahu në Kur'an thot, kul inna salati, thuaj uaj dërguari Allahut, se namazi im, wa nusuki, kurbani im, pastaj thot, wa mahjaje, jeta ime, wa me mati, dhe vdekja ime, lillahi rabbil alemin, janë vetëm për hirë, të Allahu subhanahu wa ta'ala. Do të thot, ibadet o si cilën vepër dhe punë që e bëjmë me gjuhë, edhe si cilën vepër dhe punë që e bëjmë me trupin tonë, qoftë lutje, qoftë kurban me prej, qoftë krejt jeta jonë është adhurim, edhe të vdesim duke e përmendur Allahun subhanahu wa ta'ala. Do të thon ibadet, kur ju thot dikush qka është fjala i bade, adhurim, i thu, se cëlla fjalë që thuhët me gjumë, edhe është në regullë, sepse ti nuk mundesh mu shajtë dhe vëllaj bona i badet. Jo, i badet du me thoni në të full me regullë, ose me gjumë, qka së mundet me thonë njëri ju? Du me thonë, i badet, adhurim dhe Allah subhanu tala që në bëhët me gjumë, e pas të edhe me tërë, pjesë të trupit është adhurim për hir të Allahu subhanahu wa taala. Nëse na thot dikush neve si musliman, si ta adhurojmë Allahun? Do të thonë, a duhet të adhuroj Allahun? Po, ibadet a duhet më bëj? Ama si ta bëjmë ibadetin dhe si ta adhurojmë Allahun subhanahu wa taala? Përgjigja është ashtu si na ka urdhëruar Allahu e pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu në Kur'an thot, ja ejuhel ledhine amenu, o ju që keni besuar, e ti Allahe, respektoni e Allahun, wa ati ur rasule, dhe respektoni e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, wa la tubtilu a'malekum, edhe mos i prishni punët e juaja. E si prishen punët e tona? Kur ne veprat e tona i bëjmë pak si pas asaj që ka urdhëruar Allahu, e pak si pas qefit ta. Kjo vepër nuk pranohet të Allahu subhanahu wa ta'ala. Se adhurimin dhe Allahu duhet me e bo me përpikshmëri, me regula të Kur'anit dhe sunetit. Por atëshka kë Allahu thot, ojo që keni besuar, respektoni Allahun, pastaj pejgamberi a.s. wala tubtilu a'malekum, dhe mos i prishni punët e juaja. Si i prishni njeriu punët e veta, kur veprat ose punët i ban disa prej tyre si pas Kur'anit dhe sunetit, ama i përzin nga pak edhe me qefet e veta dhe me dëshirat e veta apo mendjen e vet. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men amila amalan, ai njeri që vepron një vepër, lejse alehi emruna, dhe ne nuk jemi në atë punë, nuk e kemi përkra, as që kemi thonë, as që kemi vepru, fe hua raddun, ajo punë është refuzuar. Ajeti, tash hadith e vërtat donë se punët duhet ne për mu bon kabul, mu pranu të Allah, duhet ti veprojmë si pas asoj që e ka thonë pejgamberi a.s., e ka vepru vetë pejgamberi a.s., ose e ka pëlqi në qëfëse dikush e ka bon. Të ndërës të vëzër, ibadeti dhe ihsan, është pyetje në vete dhe duhet mi dhëmë përgjigje në vete. Edhe njerëzit shumë herë pyesin çka është ihsani, por edhe Gjibrili a.s. i ka pyet Muhammedi sallallahu a.s. dhe i ka thonë çka dhe me thonë ihsan. Atëherë për mësëm ka thonë, el ihsan e në ta'bud Allah ke enne ke të rahu, fjala ihsan ose bëmirësi dhe me thonë me besu Allahun, si kur ti me pa Allahun, fa in lem tekun të rahu, në qofë se ti nuk e shef Allahun, fa innehu jerak, atër Allahu dërshanu të shefti. Pyetja tjetër që duhet të gjithë në tja parashtrojmë vetë vetës dhe të mësojmë për së mirë është, sa lloje të tauhidit kemi, sa lloje të akidës kemi, sa lloje të besimit kemi. Njeriu e parashtron këtë pyetje, pastaj gjen lehtë përgjigje. Se ndoshta do njerë unë tash i bëj pyetjet vetë dhe përgjigjen vetë. E para, se i përket lojeve të akides, pyetjen e parë që duhet mja bonë, së sëllë i vetë vetës është, pse Allahu i ka dërguar pejgamberët? I ka dërguar të gjithë pejgamberët Allahu subhanu e tala që ata pejgamberët të adhurojnë Allahun, të bëjnë ibadet. Edhe t'i largojnë njerëzit nga shirku, nga ortakria, që mundën me e bon njerëzit. Dhe me thonë, pejgamberët kanë ardhur, ata vetë të adhurojnë Allahun, edhe vetë të largojnë nga shirku. Pastaj, pejgamberët kanë ardhur, që popujt ku kanë jetu, t'i urdhërojnë, edhe t'i mësojnë, se Allahu i ka urdhëru, se Allahu i ka mësu, me e bon Allahun ibadet, dhe t'i largojnë nga shirku dhe shirket e lojshme që mundën mi bon njërësit. Allahu dhe lëshanë në Kur'an thot, wa lekat ba'athna, dhe ne kemi dërguar fi kulli ummetin rësula, në sëcilin popull nga një pengamert, eni budullahe që ata pengamert të adhurojnë Allahun, wa të shteni bët të gut, edhe të largohen nga adhurimi i putave ose nga shirku. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, wal anbiya'u ikhwatun, të gjithë pejgamberët janë vëllezër, wa dinuhum wahid, edhe të gjithë pejgamberët e kanë një fe. Do të thonë edhe Ademi alaihi salam, edhe Musa alaihi salam, edhe të gjithë pejgamberët kanë qenë musliman. Wa dinuhum wahidun. Sepse ka argumente në Kur'an për këtë që e them. Të gjithë pejgamberët janë dinuhum wahid, një fej. E cila që nga e fej, është feja islam.
Të ndërsa vëzër, fjala të uhid, fjala një shmëri, ndohet në tre loje. Të uhid o rububije, të uhid el uluhije, edhe të uhid esma o sifat. Fjala të uhid o rab, ose të uhid o rububije, e ka qëllimin një shmëria besimi, se Allahu Gjeleshanu është krijues, besimi se Allahu është furnizues, dhe me thonë të uhidë rububije, ka të boje se si ne e besim që Allahu në ka kriju neve, dhe Allahu në furnizan, edhe Allahu në jep jetën, dhe Allahu në merë jetën. Kjo ka të boje me të uhidë rububije. Thotë Allahu në Kur'an, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Allahu është Zot i dy botërave. Dhe më thonë, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Allahu është Rob, Zot i dy botërave. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Ente Rabbu s-semawati wal ard, o Zot, thotë, ti je Zot i të gjithë qiejve dhe tokës. Kjo është tauhid ar-rububiyya. Ne të gjithë besojmë, nuk kemi probleme me këtë punë. Të gjithë ne besojmë që Allahu na ka krijuar, Allahu na e jep rrezikun, Allahu na e jep jetën, Allahu na e jep na merr jetën e kështu me radhë. Tauhid al-uluhiyya ose tauhid al-ilah, do të thonë njohshmëria se Allahu xhallashanu është i vetmi Zot që adhurohet. Këtu ne si musliman, nëse musliman me fol drejt 100% e besojmë, ama në vepra mos të gaboj, se kjo është puna akide, tauhid, si të gabosh dhe për feje, nëse gabon me qëllim. Unë se gaboj me qëllim, por duhet të sqaroj pak më shumë. Ama në vepra ndonjëherë disi sikur me dash edhe Allahu i vetmi i adhuruar, ama edhe dika tjetër nga pak. Qëka dhe më thonë, Allahu i vetëmi adhuruar? Që ma pak ma shqip. Kur ta bëjsh doan, vetëm Allahu t'i drejtojsh. Si t'i drejtojsh e dikuj tjetër, ke bon shqip. E dita, kur ta preqat kurbanin, qëfar do loj kurbani qa, e ban vetëm për hirë të Allahu. Në qëfse pak e ndron një jetin, ke bon shqip. Wa tawakkul, kur të mbështetesh vetëm në Allahun subhanahu wa taala. Pse? Sepse i vetmi është Allahu i cili mundet me të largu brengat. E pastaj çon sebebe, ama ne nuk e dim sebebin. Ne nuk e dim sebebin, veç kur të vjen, kur të ndodh. Të ndeshëm vëllezër, thot wa ilahukum ilahun wahid. Zoti juaj është një. La ilahe illa huve, nuk ka zot tjetër të vërtet për pos ati, Ar-Rahmanur Rahim, është mëshirues dhe është mëshirëbërës. Do më thonë, se cili për nëshe ka për obligim me besu se Allah është një, dhe të gjitha veprat në adhurim i drejtojnë vëq ati. Qoftë namazi, qoftë lutja, qoftë mbështetja, e kështë më rath. Tauhid al-asma wa sifat, një shmëria se Allahu Gjeleshanu ka cilësi dhe ka emra, është obligim për të gjithë muslimat. Qëka dhe me thonë me besu në emra të Allahot? Me besu se secilin emër që Allahu e ka përmend Kur'an për vetë vetën, dhe secilin emër që pejgamberi alajhissalam e ka përmend në hadith për Allahun, ne i besojmë. Allahu Gjeleshani ka 99 emra. Dhe është mirë Allahun me lutë me emrat e ti. Problemi më i madh është të cilësit Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu Gjeleshani në Kur'an thot, lejse ke mithlihi shej, nuk më përngjan askush mua, wa huwa al-samiu al-basir, mirë po thot, unë dëgjoj dhe shoh. Dhe Allahu Gjeleshani zbret në qiellin e kësaj bote një tretën e natës. Si zbret Allahu Gjeleshanu? Zbret si ka hije Allahu Gjeleshanu.
Zbret si i takon Allahu Gjeleshano. A ka mundësi dikush me i tash me komentu si zbret? Si mundet me zbrit Allahu Gjeleshano? Nuk gudzon askush prej nesh me komentu, sepse truni jon nuk mundet me e kuptu si mundet me zbrit Allahu Subhanahu Wa Ta'ala. Pra qka këthemi mësë miri, zbret ashtu si i takon Allahu Gjeleshano. Nëse të pyet dikush, ku mundet me qenë Allahu? Ku është Allahu subhanahu wa ta'ala? Se ti hoxha shumë po fol, Allahu zbrete, nuk zbrete, po ku qenë ka Allahu subhanahu wa ta'ala? Allahu dhe lëshanu në Kur'an thot për vetë vetën, Ar-Rahmanu ala l'arshi stawa. Allahu dhe lëshanu qëndron bi arsh. Si qëndron, ashtu si i takon, me qëndru Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë pashtohet një pyetje tjetër. A është Allahu me ne? Por shemëll ti kure për cjellë djalin tante ose vajzën tante, shkojnë dikun lartë. Si i thu, Allahu është me ti, mësë i ki ga i lehiq. Kjo e ka një koment. Thotë Allahu në Kur'an, kale la te khafa inneni me akuma esme u wa ara. Allahu i kërë ka thonë për e mështam dhe Bubekrit. Tha mos frigoj u di, se opse une shoh, dëgjoj dhe shoh. Innekum të une se mi anë kariba, wa hua ma akum. Ju kërkoni nga një zoti i cilin dëgjon dhe është afer jush, wa hua ma akum, dhe aj është me ju. Mirë po, si mundet me qenë Allahu me ne? Djetarët kanë thonë me kudret, me dituri, me mëshir, do me thonë Allah subhanahu wa ta'ala është me njerëzit, me forcën e vetë që e ka. Kipo, kur do një shpëton, kur do një sprovon, dhe është me diturin absolute, që nuk ka mundësi njerë ju të kuptonë, që ka do me thonë dituri absolute. Do me thonë, të gjitha aspektet Allahu është me njerëzit, për posë se vetë qëndron bi arsh. Kështu e kemi në Kur'an, kështu e kemi në Sunet dhe kështu e themi, asë ma shumë, asë ma pak. Mirë po, të ndërshëm vëzër, qëfar fajde, qëfar dobije kemi nga tauhidine, nga një shmëria, që deri ta shumë duke full, djetarët kanë thonë, siguri njeriu, posa që rishë muslimani, është më i sigurt për vetë vetën, kur e beson Allahu subhanahu wa taala. Ama hiç se ka gajle ba vdes, a nuk vdes, a ndodh, a nuk ndodh, hiç se ka gajle. Pse son ishte lidhur ngushtë me Allahun. Ai i cili nuk është i lidhur ngushtë me Allahun, nuk beson në Allahun, nuk ka tauhid, nuk ka akide. Ai nuk ka siguri as kët botë, as në botën tjetër, edhe nuk është rahat në kët botë. Pse? Se muslimani beson. Po edhe nëse ndodhë, të qka ka ndodhë se Allah o ka dashtë. Po edhe me vdekë, po punë e madhe. Allah o ka dashtë. Po skamja, probleme ekonomike, Allah o ka dashtë. Dhe me thonë njëriju që është i lidhur në gushtë, në besim, në tauhid dhe në akidin dhe Allah o të është më i sigur në këtë botë. Edhe më i sigur të si ka më shpëtu nga dënimi në botën tjetër. Në ndeshëm vëzër, është një pyetje që her pas herë ndodh brenda nesh në për mëzdise ose ndodhe njerë në për gjami. Thohet kështu, kur i pranohet njeriut ose muslimonit puna, vepra, dhe kur nuk i pranohet? Por shembol, une e kam bo një pun dhe një vepër edhe tash, nuk i di une e kam kabul apo se kam kabul. Unë do të japë një përgjigje si pas Kur'anit dhe Sunetit. Asë nuk e shtoj, asë nuk e paksoj. Por më upranu një vepër të Allahu Gjeleshanu, jo të unë dhe të di, të Allahu Gjeleshanu, që ajo vepër duhet mi pas tre kushte. Nëse ofse ata tre kushte i kemi në regull, atëherë ne mendojmë dhe pretendojmë dhe besojmë fort se Allahu na bën kabul. Edhe pse, prapë se prapë nuk dihet. A mundet dikush me garantu që shtej i këndin Allah në pranoja? Askush. Ne themi, insha Allah, Allah në ka pranoja. E para,
veprën e parë që duhet me e bon në dhurim, në veprën punë, është besimi i sinqert në Allahu subhanahu wa taala. Besimi i sinqert në Allahu subhanahu wa taala. E dita al-ikhlas, sinqeriteti natë që e bën, dhe e treta si pas asaj që e ka bon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Njëra punë për këtyre trijeve, nëse mungon ajo vepër, unë së në thamë së ka budh, mirë po ti dhe unë nuk do t'jemi rahat. E dini, atë veturën kërë e merë më njësë në rrugë gjatë, ama t'ka thonë ajë mekaniku që gurtë në të përshemëllë si ki në regullë. Ti njësë është ama këtë rimendja, te gurtë në të. Po me qenë si t'ka thonë, e shumë kilometre e pas ke bonë vëllo. Vajën, ullën, dosh me ndru, ti si ke ndru, këtë rimendja, se po të blokon kjeri. Pse se, i e vesvese e si për. Edhe une po thamë, si pas kunonit dhe sunetit, si pas argumenteve, vepra i ka tre kushte. Kushti i parë është besimi në Allahun, sinqerisht, e dita vepra kërkon sinqeritet, dhe e treta, si zëla vepër, duhet me u ba si pas asaj që ka urdhnu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Allahu në Kur'an thot: "Wa ma ataakumur rasul fa khudhuh", atë që u ka dhënë pejgamberi alaihi wasallam merrni, "wa ma nahaakum anhu fantahu", edhe nga ajo që u ka larguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam largohuni. Thot pejgamberi alaihi wasallam: "Men amila amalan", e përmenda këtë hadith edhe një herë, "lejse alehi emruna", a njeri cili e bën një vepër, edhe ajo vepër nuk është si pas asoj që e ka urdhnu dhe e ka vepru për e mësëlam, ajo vepër është e refuzuar. Të ndërshë o vëzër, me kaqë për sot do t'ja fund, do të vazhdem nesër, do shte edhe pas nesër, do shte edhe dy tema në lidhje me akidën, janë disa çështje që pa tjetër në mi ditë. Unë jam i sigur që ndoshta në njerë i kam folë ta, mirë po, ta është edhe për ju edhe për kamerën që të këndobi edhe vëzit tonë të do që në ndëgjën. Në me thonë, ne kemi për obligim të besojmë Allahun Gjeleshanu me sinceritet. Dhe veprat tonë e kemi për obligim mi bon dhe mi vepru si pas asoj që në ka urnu Allahu, si pas asoj që në ka urnu për nga mejrë a.s. me sinceritet të plotë ndaj Allahu subhanahu wa taala. Inshallah Allahu na uzon edhe të gjithëve së bashku në xhenet. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.